Akademia e Shkencave dhe Arteve duhet jetë ajo që harton strategjinë e zhvillimit të shtetit. Të gjitha lëmijët e veta. E pastaj politika qet ajo që i hulumton mënyrat më të mira të realizimit të asaj që harton si strategji Akademia e Shkencave dhe Arteve dhe ti zbaton dhe realizon ato në jetën e përditshme. Fatkesisht, sot për sot, në shumicën e vendeve tona, do dhe kundër ta, politika është ajo që përcakton agendën e veprimit të Akademive të Shkenca. Madje, përcakton se kush mund tjetë antar i Akademive të Shkencave e nuk ka në kriter shkencor, ose nuk zbatohet kriteri shkencor që duhet tjetë, kush duhet tjetë antar i asaj Akademie dhe qka është puna konkrete asaj Akademie. Tek muslimanët, për të qenë kryetar i shtetit, du të me qenë më shtetit, alim, akademik kuptimin e fjallës sovit. Dhe ata që qeverisin, du në tjenë të asaj kategorie. Ande smundet ignoranti, letiket 1 milion vota, ignoranti, që se një fen, letiket 1 milion vota, smundet më arrit, më bo deputet, e asë minister, e asë krye minister, e më skratin për të shtetit. Pse? Sepse ajeti e përcakton qartë. A janë barabartë ata që dinë me ata që dinë? Së mund të janë barabartë. Edhe vota e 1 milion njerëzve për një njëran nuk vlenë sa vota e një njëriut për një shkenstar. Dhe për këtë shkak edhe qasja e islamit për balë për zgjedhje së përfasuesve tanë politik dalon në esencë dhe normalisht dalon pozitivisht për qëndrimin islam dhe negativisht për qëndrimin një islam.